Durres është një taksforcë nga qeveria shqiptare. Një nga këto jeni ju pjesëtarë të këtij grupi. Çfarë keni bërë dhe si e keni kryer detyrën këto kohë që keni qenë në këtë punë? Situata globale e COVID-19 sigurisht që solli sfida të konsiderueshme edhe për Shqipërinë. Kryeministri bashkë me qeverinë, një ndër masat urgjente që mori ishte dhe krijimi i task force-s. Dhe në Durrës u krijua task force-a në udhëheqje në drejtimin e prefektit të qarkut Durrës. Marrim pjesë disa institucione, si AKU-ja, Inspektoriati i Punës, Hetimi Tatimor, Drejtoria e Policisë, Policia Bashkiake, dhe kemi një bashkëveprim, një organizim ndër institucional. Çdo ditë ju shkoni në prefekturë dhe merrni detyrat. Çfarë kontrollesh keni bërë dhe si keni kryer ju detyrën e juaj, se është një detyrë me të vërtet shumë e rëndësishme, se është një kohë shumë e vështirë, apo jo? Inspektorati Shtetëror Shëndetësor ka një rol kyç në task force, sepse jemi në varësi të Ministrisë Shëndetësisë, dhe ne kemi qenë në terren gjatë gjithë periudhës. Kemi inspektuar që nga data 29 prill që është krijuar task force-a deri në datën 11 ku pasaj patëm ndryshime të lejimit të aktiviteteve, kemi kontrolluar subjektet ushqimore, marketet ushqimore, bylmetet, dyqanet e mishit. I kemi kontrolluar nëse janë marrë apo jo masat kundër COVID-19. Subjektet në përgjithësi kanë qenë që zbatonin rregullat, por ka patur dhe subjekte ndaj të cilëve janë marrë masa administrative që nuk zbatonin masat kundër COVID-19. Ju e di keni edhe ato të kryes. Po ne si inspektoriat shtetëror shëndetësor e kemi fushën e zbatimit veprimtarisë tonë në Durrës, kruj, fushkruj dhe gjithë rrethinat. Çfarë keni gjetur? Në për dyqanet ushqimore kemi gjetur që nuk kanë zbatuar masat, kemi lënë detyra patjetër, kemi marrë masa, i kemi njoftuar, i kemi ndërgjegjësuar për ato që ishte duke ndodhur. Në fasoneri kemi mbyllur disa fasoneri në krujt, të cilat kanë patur në përbërje të tyre persona që kanë rezultuar pozitiv ndaj COVID-19. Ne i kemi mbyllur aktivitetet dhe i kemi karantinuar personat që kanë qenë rezultonin pozitiv dhe personat e kontaktit në bashkëpunim me njësinë vendore të kujdesit shëndetësor. Kemi vazhduar hetimet me më passhme. Përfundimisht duhet të di, çfarë do të bëni këta kohë të fundit? Si do të mbyllni këtë detyrë, këtë punë? Ne nuk e dim se kur do të mbyllet task force-a, por ne vazhdojmë të kryem detyrën tonë si pas urdrave që na vinë nga Ministria e Shëndetësisë. Me datën 1 qershor hapen edhe kopshet dhe qerdhet, kujdesi duhet jetë shumë më i madh, trupat inspektuese duhet të jenë shumë të kujdesshme, gjatë këti muaj hapen edhe plazhet dhe puna do të vazhdoj. Pra neve vazhdojmë punën tonë si pas zhvillimeve të COVID-19. E çfarë do bësh? Unë do t'i thoja qytetarve që të jenë më të kujdesshëm, të zbatojnë protokollet, sepse është shumë e rëndësishme. Këtu bëhet fjalë për jetën e tyre dhe të tjerëve që i rrethojnë. Faleminderit shumë.